Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin e sotëm Ekspres. Do të flasim sot për do të bëjmë një bilanc në fushën e rendit për vitin që po lëm pas, por do të shohim dhe pritshmëritë e vitit të ardhshëm dhe me mua në studio është zv.ministren e punëve të brendshme zonja Romina Kuko. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po, do doja ta nisnim nga lushnja, nga ajo ngjarje e rëndë që ndodhi dje, po fatmirësisht pa viktima, thjesht me dëme materiale. Çfarë ishte në këndvështrimin tuaj si punonjës të rendit, po që edhe rendët dhe shkuat me shpejtësi dhe pas luftës me flakët, arritët që ti minimizojmë aq sa mundej? Ishte një fatkeqësi, ishte një aksident, pa tjetër që ishte një moment shumë i vështirë për të gjitha ato familje të cilat kanë humbur banesën e tyre, për të gjitha ato biznesi që kanë humbur kursimet e tyre, kështu që fatmirësisht nuk kemi patur viktima dhe ky është lajmi më i mirë, pra kemi qenë si me thënë, me fat mirë në fatkeqësi, sepse në fund të ditës jeta është që nuk rikuperohet, pa çdo gjë tjetër pastaj rregullohet. Duhet themi që ka patur një angazhim në kohë rekord të gjitha forceve të zjarr fikses, si të rrethit të fierit, pra nga të gjitha bashkitë që përbëjnë rrethin e fierit, por gjithashtu janë ndihmuar edhe nga zjarr fikset e rrethëve të tjera. Ju keni parë vetë që aty ka qenë dhe ministri Brendshëm së bashku me të gjitha forcat e policisë, sepse duhet kuptuar që ky lloj operacioni nuk ka të bëjë vetëm me pjesën e zjarr fikses e cila lufton me flakët, por do duhet që të kujdesemi edhe për qytetarët, për evakuimin e tyre, për sigurimin e atyre që janë në vështirësi, kështu që ka qenë një operacion shumë kompleks. Por thash edhe njëherë, fatmirësisht kemi arritur që të paktën të shpëtojmë jetën e njerëzve dhe tani ju e dëgjua dekretarin e bashkisë Lushnjës, e cila premtoi që do të gjendet dhe një formulë për mbështetjen e atyre qytetarëve të cilët kanë ngelur pa banesa, provizorisht derisa më pas të kemi një mbështetje. Kështu që ishte një fatkeqësi shumë e madhe, aq më tepër në një ditë shënuar siç janë krishtlindjet. Thash edhe njëherë, fatmirësisht nuk kemi patur viktima. Një pyetje fundit lidhet me këtë çështje, a duhet na lindin ne mësime nga të tilla ngjarje që edhe kur projektojmë apo ndërtojmë të kemi mendjen tek të tilla momente, të kemi sistemet e shuarjes zjarrit apo të kemi rrugët ku duhet hyjë zjarr fikse apo të mendojmë për hidrantët, por edhe të sigurojmë ndërtesat nga të tilla ngjarje. Absolutisht, ato janë alfat e sigurimit të ndërtesave. Ndërkohë që vetë ministri Brendshëm, duke qenë se zjarr fiksja si forcë menaxhohet në nivel të përqendruar nga ministri e Brendshme, pa çka se shërbimi i saj është i decentralizuar në bashki, ka kërkuar një analizë të plotë të çfarë ka ndodhur, ka kërkuar një analizë të plotë të gjitha atyre që nuk kanë shkuar mirë në këtë operacion, ndonse duhet themi që edhe koha e reagimit ka qenë shumë e shpejtë, edhe përpjekja ka qenë maksimale. Ne do të kemi dhe një ndryshim të ligjit për zjarr fiksen, kështu që do të kemi tani një intensifikim të gjitha masave, jo vetëm në shërbimin zjarr fikës, por edhe në kërkesat që kanë godinat, hapësirat publike dhe çdo komponent tjetër që në fund të kemi më në fund standarde, të cilat garantojnë sigurinë dhe aq më tepër që shmangin në tragjedi të tilla. Dhe kishim krishtlindje, po vinë festat e fund vitit, janë marrë gjitha masat për mbarvajtjen e këtyre festave, se është dhe problem sigurie, njerëzit duan të festojnë, po pa rrezikuar, pa krijuar probleme në çdo fush për të tjerët. Pa tjetër, ata që nuk festojnë në kohën e krishtlindjeve apo të vitit të ri janë forcat e rendit. Ne këtë e dim dhe unë gjej rastin të jap një përshëndetje të përzemër të gjithë forcave të rendit të cilët shërbejnë në këto ditë kudo në gjithë territorin e Shqipërisë. Janë burra dhe gra të cilët janë të përkushtuar në mbrojtjen e rendit, sigurisë publike dhe jetës së qytetarëve. Ka një plan masash shumë të detajuar, shumë të mirë fillt, përse i përket ecurisë edhe të mbarvajtjes së festimeve. Është nxjerrë një udhëzim i përbashkët mes ministrit të Brendshëm, ministres së Mjedisit dhe ministres së së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për përdorimin e fishek zjarreve, kështu që gjej rastin të bëj dhe një apel ndaj qytetarëve të jenë të kujdesshëm, sepse tani më jo vetëm që ato paraqesin një rrezik, edhe kjo është e vetditur se s'ka nevojë ta themi, dhe kështu që duhet patur kujdes dhe në përdorimin e fishek zjarreve nga të miturit, kështu që ky është një apel për prindrit, të cilët do duhet kujdesin që fëmijët e tyre të mos kenë fishek zjarre në duar apo të siç e kemi ne rëndom nga një pak të shkujdesur ndoshta si popull ballkanik që jemi, që edhe kur festojmë në ekses, për ato ka një risk sido që të jetë. Por nga ana tjetër janë të dënueshme dhe me gjob. Kështu që do duhet që të kemi dhe pak kujdes dhe të kemi dhe bashkëpunimin e qytetarëve. Është pak edhe çështje për të ndalur të qytetarët që duhet të na bjerë kjo këmbana e alarmit brenda vetes, që duhet të jemi edhe vetë pak të kujdesshëm, se jo çdo gjë mund na e zgjidh
punën si rendit, ëh? Po absolutisht jo. Në fund të ditës do duhet që ne të kujdesemi, siç kujdesemi brenda një shtëpie, që çdo gjë të shkojë mbar, kur ne sigurojmë prizat, kur ne rregullojmë të gjitha ato komponentët që të gjithë të jenë të sigur brenda banesës së tyre, ashtu do duhet edhe në komunitet, sepse në fund të ditës ne kemi parë në vitet e shkuara, në fakt ka disa vite që nuk kam incidente serioze në vit të ri dhe ne kemi parë këtë gjë. Edhe akustika është më e qetë, ka filluar të bjerë, sepse kur vendos edhe një lloj standardi, me sa duket njerëzit tani më janë goxha në respekt të ligjit, po gjithsesi do duhet të respektojmë edhe sigurinë në komunitet, sigurinë e njëri tjetrit, sepse në momentin që ke një fshehtë zjarr të rrezikshëm, mund të jetë ai që është përballë teje që mund ta psoj, kështu që duhet pak bashkëpunim edhe në këtë pjesën e marrjes së masave, sepse vërtet policia i ka marrë gjitha masat, po ne nuk mund vendosim një polic pas çdo qytetari. Në fund të ditës e kemi përgjegjësitë përbashkët, siç kemi përgjegjësitë përbashkët pas tërtina apo komponentet e tjera. Kështu që shpresojmë që do të jetë një sezon i fund vitit i paqt, plot gëzim edhe pa incidente. Për punojës e policisë, punojës të rendit, ka qenë një vit i rëndësishëm 2023, sepse e mbyllin me një rritje të konsiderueshme në pagat e tyre, apo jo? Është në fakt një nga vitet në të cilët punojës e policisë kanë marrë një shpagim në një farë mënyre për shërbimin e tyre. Spari kanë marrë një bonus të konsiderueshëm në fund të vitit dhe ky bonus nuk u vendos vetëm për ata që kishin vështirësi pune, por u vendos të jepi të gjithë oficerëve të policisë së shtetit. Është një mirësi shumë e konsiderueshme, ministri Brendshme ka përmendur, gjithashtu kryeministri ka përmendur, kështu që jemi shumë të gëzuar që në fund të arritëm që të bindnim financat, që ta se ju e dini këtë luftën që ndodh zakonisht. E dyta që është moment shumë i rëndësishëm dhe një kapitull shumë i rëndësishëm ka të bëjë me kredit me interes zero për familjet e oficerëve të policisë, të cilët janë të pastre. Prioriteti është dhënë familjeve të reja. Këtë vit kemi dhënë 100 kredi, të cilat janë jo vetëm të buta, por janë me interes zero për oficerët e policisë apo oficeret e policisë. Ndërkohë që synimi ynë është që vitin e ardhshëm ta trefishojmë këtë shumë. Pra u hap një moment ku tani po jepet edhe një kujdes përse e përket pjesës së strehimit, që është shumë i rëndësishëm në jetën e njeriu, tash më tepër për familjet e reja dhe në planifikimin e tyre familjar. Dhe në të njëjtën kohë kemi dhe një rritje pagash, e cila do të jetë efektive vitin e ardhshëm, por që shkon në trendin pozitiv të rritjes së pagave. Pra nuk kemi një stagnacion, por kemi një vlerësim të vazhdueshëm për sa i përket vlerësimit të punës të forcave të rendit të sigurisë. Paralel me këtë vlerësim, siç e quani ju, ka edhe një rritje të vëmendjes tek siguria publike duke nisur nga institucionet arsimore. E ka vënë theksin që në krye të herës sapo ka ardhur zoti Balla në krye detyrës tek siguria në shkolla. Pse është kaq e rëndësishme padyshim pa për ne si qytetar është thelbësore, parësore, që të ketë sigurisht shkolla, po a e zgjidhim dot me policë këtë çështje? Është pak më e thjeshtë se kaq. Nuk ka të bëjë me vendosjen e policisë në shkolla. Ka të bëjë me pjesën e parandalimit. Dhe ne e dim që për çfarëdo lloj fenomeni të parandaluar në gjenezën e tij, ne kemi parandaluar të paktën 10 vepra penale, sepse në momentin që kjo kapet që në pjesën e shkollës ku ndodh, dhe ne e dim që adoleshentët janë ata të cilët janë më vulnerabël kur vjen puna për pjesën e kriminalitetit, qoftë për pjesën e trafikimit të qeneve njerëzore, qoftë për pjesën e trafikimit të lëndëve narkotike, qoftë për përdorimin e tyre apo për fenomene të tjera të delinkuencës. Kështu që theksi është vënë aty sepse është më mirë ta parandalosh një sëmundje sa ta kurosh më pas. Dhe besoj që ajo i ka dhënë rezultatet e veta, por nga ana tjetër ky theks i vendosur tek shkollat, pra ka patur dy transhe, si më thënë. E para, fuqizimi i rolit të oficerëve të sigurisë në shkolla dhe patrullave në perimetrin e shkollës. Është një problem që vjen nga jashtë në shkolla apo që Gjithmonë problemi ndodh në perimetrin e shkollës, sepse keqbërësit kur gjuajnë për prenë radhës, gjithmonë do të jenë rreth rrotull shkollës, si ata që duan të shesin lëndë narkotike, si ata që duan të tërheqin për një aktivitet të rrezikshëm, si ata që duan të shfrytëzojnë vajzat e mitura për qëllime trafikimi etj. etj. Kështu që pjesa e perimetrit është gjithmonë më e rrezikshme. Patjetër konfliktet brenda shkollës kanë peshën e tyre, por ato mund të parandalohen sepse mësyrin e mësuesit apo të kujdestarëve që janë aty është më lehtë për t'i dalluar. Në momentin kur fëmia del nga shkolla dhe shkon drejt banesës, që është
në lagje apo diku afër, aty është momenti ku do duhet vendosur pjesa e madhe e sigurisë. Dhe kjo u shoqërua pastaj dhe me operacionin Tempulli, ku patëm qindra të arrestuar persona që ishin pikërisht këta që rrezikonin jetën e të miturve në perimetrin e shkollës. Kështu që është një fillim shumë i mirë, ne kemi parë shifrat që tani kemi më pak fenomene të denoncuara që vijnë nga perimetri shkollave apo nga shkollat brenda, sepse dhe kjo ka bërë një impakt ndër të rinjt. Një komponent shumë i rëndësishëm ka të bëjë me pjesën e sigurisë kibernetike, ku policia e shtetit tani po shkon në shkollat 9-vjeçare për të ndërgjegjësuar të rinjt në përdorimin e rrjeteve sociale, Snapchat-i, TikTok-u dhe gjithë këto fenomenet e tjera, sepse aty janë jashtë kontrollit prindëror, kështu që edhe kjo është një nga fokuset e vendosura. Dhe besojmë që do të japë rezultate. Ka një rrezik të shkojmë deri në ndalimin e rrjeteve caktuara sociale? Shikoj, ajo është diçka për të cilën Ministria e Brendshme mund të marrë iniciativë, por janë disa aktorë të cilët mund ta vendosin atë. E rëndësishme është që ne të ndërgjegjësojmë të rinjtë rreth parë, por edhe prindrit përse e përket aplikacioneve që fëmijët e tyre përdorin, sepse ai aplikacion ka brenda një chat për duhet ditur se kush komunikon me fëmijën e tyre. Ju keni parë që shumë konflikte të cilat kanë ndodhur në jetën reale kanë filluar në jetën virtuale. Janë këto postimet agresive të cilat ndodhin zakonisht që pastaj transpozohen, shantazhet që transpozohen pastaj në jetën reale, kështu që janë disa komponentë për të cilët ne jemi shumë kujdesshëm. Duhet themi që departamenti tani i krimit kibernetik në policitë të shtetit ka një zhvillim galopant, duke marrë pajisje të reja, trajnime të reja, etj. Tjera, kështu që së shpejti besoj që do të kemi edhe një platformë më të detajuar për qytetarët. Nga ana tjetër, jemi tek puna e policisë, po brenda ka rinisur në fakt një proces që kishte ndalur prej kohësh, ai vettingu në polici. Rinisja ndodhi për shkak të enkroçatit famshëm dhe atyre që nuk është tamam kështu. Të paktën kështu identifikohet nga net medias. Megjithatë, mos sqaroni ju si është, pse nisi. Procesi i pastrimit të policisë së shtetit është një vendim politik i qeverisë shqiptare, kryeministit Rama. Ju e keni parë iniciativën që u mor para disa vitesh me ligjin e vettingut dhe për bërë një ligj për të kaluar në parlament do duhet patjetër një qëndrim politik i fortë i grupit parlamentar dhe i shumicës së qeverisë. Kështu që ka ecur nëpër etapa, pra është ka pasur një komision i cili ka bërë vettingun e gradave më të larta të policisë së shtetit, sepse vetë policia apo vetë institucionet e brendshme të ministrisë nuk mund ta bënin një proces të tillë. Pra është dashur një lloj pavarësie në vlerësimin, ndaj dhe komisioni quhet komisioni i jashtëm i vlerësimit. Pastaj eventualisht edhe në iniciativën e parë ishte që organet e Ministrisë së Brendshme, siç është AMP-ja sot apo ish Shërbimi i Kontrollit Brendshëm, do të vazhdonte të bënte kaskadën e vettingut të policëve, pra ata që ishin vetuar do të vazhdonin me vettimin e tyre për të kursyer kohë, resorse dhe gjithë elementet e tjera. Kështu që ky është një proces që vazhdon. A ka përshpejtuar fenomenet që ju përmendën pjesën e vetpastrimit të policisë? Absolutisht, sepse ka një komunikim tani më të intensifikuar nga Ministria e Brendshme me institucionet e drejtësisë në mënyrë që ne të fillojmë dhe të bëjmë këtë që quhet vetpastrimi i policisë. Po do bëhet vetëm me vetë deklarim, a kanë patur kontakt apo jo, po do ketë një verifikim. Janë dy elemente të ndryshëm. Vetë deklarimi për pjesën e aplikacioneve nuk ka lidhje me procesin e mirëfillt të vettingut, i cili shkon në disa shtylla, shkon në shtyllën profesionale, shkon në shtyllën e kontrollit pasuror dhe shkon dhe në shtyllën e personalitetit personit, etikës etj. Etj. Ajo është diçka në të cilën do duhet kaloj çdo oficer i policisë që nuk ka kaluar. Ndërkohë që pjesa e deklarimit për pjesën e aplikacioneve është një element tjetër ku kushdo do duhet të deklaroj apo vetë deklaroj nëse ka bërë pjesë në këto platforma ose jo. Arsyet i keni dëgjuar nga vetë Ministri Brendshëm. Gjithatë nuk ndalen her pas here kapjet, publikimet, nxjerrjet e elementëve të cilët kanë të bëjnë edhe brenda radhës policisë, edhe në detyra të larta me kriminal, edhe me trafik. Është një proces. A do të më thoni ju që tani që po dalin janë shtuar më shumë? Jo. Ne mund të themi që dhe para 20 vitesh nuk mendoj se është një fenomen që nisi tani që dolin në publicitet, po ajo që po ndodh tani është tani po goditen. Pra jemi në një fazë të re ku fenomenet ndodhin
por nuk ndodhin më në skuta dhe hije që kalojnë pa u vënë re, ose më sa komuniteti i di dhe askush nuk flet, po tani më ka një forcë goditse e cila ka kurajon të dalë jashtë në publik dhe thot në strukturën time un kam një komponent saktuar, apo disa njerës të cilët kanë tradhtuar besimin e kolegve, se në fund të ditës, ata që bashkëpunojnë me krimin organizuar, së pari tradhtojnë kolegët e tyre të cilët gjithashtu luftojnë për të. Kështu që besoj që është një moment i mirë katharsis, i cili shkon gjithashtu në tandem edhe me reformën drejtësim, me vetimin e gjyqtarëve, kështu që jemi në një moment shumë interesant për se i përket pastërtisë figurave. Ata që dalin nga sistemi për shkak të pastërtisë nuk mundet dhe nuk ka shanse të rikthehen më në sistem? Absolutisht jo. Nga ana tjetër, ka një proces riorganizimi, shkundje, po e quajë një lloj tronditje edhe të organizmave të tjerë të Ministrisë Brendshme që inspektorjati i mjedisit, për shembull. Çfarë do të ndodhë me këto struktura? Do të ketë riorganizim, do të jenë më aktiv, se duket sikur shpeshherë përdoren për veprime, nuk e di. Jo, është çështje ritmi. Okay. Këto struktura në radhë të parë janë aty për të shërbyer qytetarëve, për të shërbyer për shembull inspektorati i mbrojtjes së territorit që ju përmendni është aty për të siguruar që në territor ne nuk kemi banesa pa leje apo nuk kemi, siç e tham në fillim të bisedës, banesa të cilat bllokojnë rrugën edhe nuk kalon dot zjarfiksja. Apo ndërtime pa leje në zona ku janë zona të mbrojtura apo zona strategjike, nevralgjike, pranë lumenjve tjera. Kështu që në fund të ditës janë struktura që janë 100% për qytetarët dhe në shërbim të tyre. Se çfarë ndodh me pjesën e ndryshimeve është gjithmonë një punë normale e rivitalizimit, rienergjizimit dhe ndryshimit të ritmit. Në fund të ditës kemi të bëjmë me një zgjedhje menaxheriale. Dhe si një kompani ku një menaxher do duhet të ketë një performancë caktuar dhe nuk e ka atë performancë saktuar, pastaj fillon gjen një menaxher tjetër që i përshtatet vizionit të atij që drejton gjithë pjesën e ndërmarrjes. Kështu që në thelb ka të bëjë me rienergjizimin e shërbimit. Ju mbuloni trafikimin, dhunën familje, ka shumë sektor të cilët janë në, si thua, në mbikëqyrjen apo në varësinë tuaj. Dhuna në familje dhe sidomos ajo ndaj grave, duket sikur ka një lloj rënje në muajt e fundit apo shifrat janë kokëforta dhe problemi është aty, se padyshim dhunë ka kundo. Do them një paradoks. Ne duam që shifrat e denoncimit të mos jenë të ulta, sepse në momentin që shifrat e denoncimit në polici janë të ulta, kjo do thotë që gratë, apo vajzat, apo kushdo që do të denoncoj, nuk ka besim tek policia. Sa herë që ne shojmë rritje të shifrave, do thotë që vetë ata që marrin telefon kanë besim për ta denoncuar këtë. Megjithatë ka ndodhur dhe një fenomen tjetër shumë interesant. Ne kemi disa linja këshillimi të grave dhe vajzave, ku është, si më thënë, është një hap i parë përpara se dikush të shkojë denoncojë në polici dhe ne e dimë vështirësinë që dikush ka për të marrë policinë telefon dhe për të bërë. Dhe kemi rritje të telefonatave në këto linja këshillimi, të cilat për fat mirë janë të përbëra nga profesionist, nga sociolog, nga njerëz që mund të japin një këshill ligjore këtyre grave, kështu që kemi një filtër të parë aty, dhe më pas, pa tjetër që raste që duhen trajtuar në polici, pastaj vinë në polici. Ne kemi ndryshuar ligjin, në fakt, për dhunën marrëdhënie familjare, ku edhe bashkëtuesi apo edhe dikush me të cilin një partner ka një marrëdhënie konsiderohet si subjekt i këtij ligji. Dhe së dyti, viktima, apo mbijetuara do preferoja ta flisja, unë do ta thosha se fjala viktimë është pak e rëndë, nuk mund ta tërheqë denoncimin. Pra në momentin që e mbani mend atë fenomenin e famshëm ku dikush shkon të denonconte dhe për shkak të presioneve pastaj shkon të tërheqë denoncimin. Familja, fëmijët ka shumë faktorë. Me këtë ligj është e pamundur të tërheqë denoncimin sepse bëhet automatikisht procedim dhe më pas rasti do duhet të shkojë deri në fund. Ndërkohë kemi një paketë sociale nga të gjitha bashkitë e vendit ku gratë kryefamiliare tani marrin një bonus qëraje, marrin një mundësi për punësim, është 6% që i fondi social dhe janë shumë elementet të tjera, do duhet pak kohë deri në momenti që të gjithë ta përdorin, të instrumentalizojnë këtë, po jemi në një realitet tjetër. Kështu që janë në dispozicion, denoncimet vazhdojnë dhe do doja shumë që ne të kishim sa më pak raste,
Por nga ana tjetër të doja që të mos kishim asnjë lloj frenimi të denoncimit të rastit. Ndërkohë ka nisur një konsultim publik ministria juaj për ligjin e ri të gjendjes civile. Çfarë ndodh, ku konsiston ky ligj i ri dhe ka lidhje ky edhe me vetë regjistrimin apo vetë deklarimin e emigrantëve në vendet ku jetojnë dhe punojnë? Është një ligj i cili në një farë mënyrë lehtëson procedurat. Ne duam që të bëjmë tani me shërbimet online, duam të lehtësojmë procedurat e aplikimit të qytetarëve në gjendje civile, këto vërtetime, dokumentet që njerëzit janë detyruar të shkojnë nëpër spërtele. Me kalimin e shumë shërbimeve në Albania ne kemi parë që realisht njerëzit e ju është lehtësuar jeta pafundësisht dhe nuk shkojnë më në ato radhët e gjata, ju e mbani më që secili fuste edhe ato duart ke te një fringji që jepte certifikatën apo shpesh edhe me rishfet. Për fat keq. Sepse provokojnë. Për fat keq, sepse nuk është diçka e cila dhe ishte një nga arsyet për të zhdukur korrupsioni, ishte për ta kaluar të gjë në mënyrë elektronike. Kështu që kanë ngelur disa shërbime të gjendjes civile që duhet të kalojnë edhe ato online. Ndërkohë, siç janë certifikatat e fëmijëve për ata që aplikojnë nga jashtë, nuk ka nevojë të vinë në Shqipëri, por mund ta bëjnë nëpërmjet Albanias në mënyrë që çdo gjë të jetë e lehtë edhe për ta. Ne kujdesemi arsyeshëm shumë për diasporën tonë, e patë edhe në samitin e diasporës, i cili nuk ishte thjesht një dekor fantasmagorik, por ishte një samit me propozime konkrete nga ana e Shqipërisë. Dhe do vi këtu ke pyetja juaj lidhur me deklarimin e shtetësve që janë që jetojnë jashtë. Është një mundësi shumë e mirë që të gjithë që deklarojnë adresën e tyre të jetojnë jashtë, të plotësojnë atë database e cila është kusht për pjesën e votës së emigrantëve. Pa patur database se ku ndodhet gjithë secili jashtë kufive të vendit, është e pamundur që ne të kemi një proces të akseleruar. Kështu që gjej rastin për të gjithë bashkëkadetarët tanë, të cilët na ndjekin nga jashtë, në Albania është shumë e lehtë për të realizuar, mjafton ta bëj krye familjari i familjes deklarimin e adresës. Mirë do ishte që të ecni me ritëm të shpejtë, sepse kjo pastaj ndihmon ata të kenë dhe shërbime ekstra në pjesën e Albanias. Pra, ligji i gjendjes civile nuk ka lidhje me procesin e censit që u mbyll. Janë dy gjëra që... Është një ligj për lehtësimin e procedurave dhe për përmirësimin e shërbimit të gjendjes civile. Ka filluar përpara censusit, kështu që është një nisëm tjetër përse e takon ritmit të punëve. Jemi në fund, po jo për nga rëndësia, në bashkinë e Tiranës, ju mbani dhe aty një detyrë të rëndësishme, si ishte ky vit dhe çfarë pritshmërisht kemi? Kemi një buxhet si asnjëherë më parë. Një buxhet i cili i shkon shumë Tiranës solidare, Tiranës sociale. Vitin e ardhshëm Tirana do të jetë presidentja e B40-s, që është një iniciativë të gjitha bashkive të rajonit dhe të Europës juglindore. Do të vazhdojmë projekte strategjike të mëdha, do të vijojnë shkollat, do të vijojnë çerdhet në Tiranë, do të vijojë pjesa e bulevardit të ri. Ndërkohë që në 2025-ën sapo kemi marrë lajmin e mirë që Shqipëria do të jetë kryeqyteti evropian i mesdhetar i së bashku me një qytet tjetër si motor në pjesën e poshtme të Mesdheut, që do thotë sërish shumë aktivitete, shumë turizëm, shumë reklam për vendin tonë. Presim të kemi më shumë turist në vitin e ardhshëm dhe presim të kemi jashtëzakonisht projekte strategjike të cilat e kthejnë Tiranën në një metropol të padiskutueshëm. Është, por edhe më tepër. Këtu lidhet edhe siguria se edhe turistët duhet vinë po të gjejnë një vend të sigurt apo. O, t'jeni të sigurt, Tirana është një nga vendet më të sigurta në gjithë Shqipëria në thelb është një nga vendet më të sigurta në Europë kur vjen puna për sigurinë e turistëve. Ju e pat në sezonin turistik, ne kishim zero incidente me turistët edhe kjo është një arritje jashtëzakonisht e madhe për reputacionin tonë radhëpar. Mos harojmë nga çfarë reputacioni vim dhe kur japim prova për të kundërtën, pastaj edhe bota të shet ndryshe dhe kjo çon në rritjen e turizmit po dhe të ardhurave të vendit tonë. Dhe një pyetje vërtet fundit tashmë, negociatat, integrimi dhe inteligjenca artificiale, si do shkojnë këto bashkë? Është një nga projektet më avangard që do të kemi ne. Nuk është absolutisht e pamundur. Kryeministri ka dorëzuar në Bruksel një sample, një shembull të mënyrës se si do veprojë ajo.
jemi shumë besim plot që do të akselerojmë këtë proces dhe nga shumë vite që do të nevojiteshin për të bërë procedurën burokratike të miratimit të ligjeve, të shkrimit të dokumentacionit, tani do të azbresim ato në kohën më të shkurtër. Kështu që jemi shumë besim plot që do të jetë një nga shembujt që do ta marrin dhe vendet e tjera përse e përket pjesës negociatave dhe përputhjes me aki komunitar që është ligji i BE-s. Zonja Kuko, unë ju falenderoj që ishte me mua sot në studio. Faleminderit juve. Ishte Romina Kuko, zëvendës ministre, Brendshme ishte Ekspres për ditën e sotme, ju le takim nesër në të njëjtën orë, bashkë miru takofshim.